Parandalimi I dhunës në familje përmes vendosjes së hallkave elektronike të sigurisë tek dhunuesit ka përplasur partitë politike në kuvent, pasi shumica parlamentare hodhi poshtë propozimin e deputetes Monika Zajkova. Kjo e fundit ka pohuar se me këtë akt politika rreshtohet krah dhunuesve. Sipas Zajkovës, miratimi I këtij propozimi do të ishte mos parandaluese dhe do të shpëtonte edhe jetë. Për Zajkovën, mos miratimi I këtij propozimi nuk është vetëm vendim politik, por edhe përgjegjësi dhe e bën politikën bashkëfajtore për çdo viktimë të ardhshme. Do të thonë se ligji duhet të përshtatet me ligjet e tjera, po është e vërtetë që duhet të përshtatet me kodin penal, por kur mund të përshtasim ligjin për qeverinë edhe pas plot 2 viteve? Pse të mos e bëjmë këtë që edhe ky ligj të miratohet dhe më pas të përshtatet me kodin penal? Do të thonë, nuk ka kushte. Unë nuk do t'i demantoj, them se ka sepse e dim se hallka qëndrojnë në depo dhe mund të vendosen në funksion për përndjekje të dhunuesve, apo mund të thonë se s'ka mjete financiare, po u them, nuk duhen mjete, duhet të ketë vetëm vullnet. Pohimet e Zajkovës I kanë demantuar nga VMRO DPMN-ja. Deputetja Zhaklina Peshevska ka thënë se propozimi I Zajkovës është më shumë populist se sa zgjidhje reale e problemit. Sipas Peshevskës, ligji ka implikime financiare dhe nuk është I plot dhe ka shumë mangësi. Ky propozim hap probleme thelbësore juridike. Ligji I propozuar është në kuadër të procedurës qytetare, përderisa masa të tilla si hallkat elektronike të sigurisë në bazë të natyrës së lëndës bëjnë pjesë në të drejtën penale. Kjo nuk kupton se bëhet përzierja e 2 sistemeve juridike që mund të sjellë në pamundësi juridike edhe probleme serioze gjatë përshtatjes. Në propozim thuhet se nuk ka implikime fiskale, por kjo është e pavërtetë. Kujtojmë propozim ligji I ngjashëm për vendosjen e hallkave elektronike të sigurisë nuk është miratuar edhe një vit më parë, edhe aso kohe I njëjti ishte propozuar nga deputetja Monika Zajkova.